Ishtë dëvëndës Ministrja e Brendshme, Rovena Voda, shko në Gjykatë akuzuar për korupcion. Gazetaria Keti Banushi do të nasilë të dhënat e para të dosjes saj dhe konkluzionet e prokurorisë. Keti të përshëndes, tashmë dosja e ishtë dëvëndës Ministres e Brendshme është nisur nga Prokuroria drejt Gjykatës, cilat ishin konkluzionet e prokurorisë. Keti të përshëndes? Përshëndetje Anila, atëherë Prokuroria e Posaçme ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar në Gjykatë me akuzën e ushtrimit të ndikimit të palishëm ish-zëvendës Ministren e Brendshme Rovena Voda. Krahas saj në Gjykatë me njëtën akuz janë dërguar dhe dy të pandehurat e tjera, Florida Beu dhe Majlinda Hasani. Bëhet fjalë për një ngjarje të ndodhur të pak rreth 6 muaj më parë, ku rastësisht nga një hetim që ka bërë Prokuroria e Posaçme ka rënë dhe në për një çështje tjetër ka rënë në përgjime edhe të akuzës për të cilën u akuzoa, ngjarjet për të cilën u akuzoa dhe ish-zëvendës Ministrja e Brendshme Rovena Voda. Ajo ka mohuar akuzën, bëj fjalë që Rovena Voda ka marrë rrëshfet të kundrejt përfitimit dhe ka përfituar dhe të mirat të tjera materiale në mënyrë që të ndikonte që një nga të pandehurat të përfitonte një post publik në shtetë. Kjo ka bërë që Prokuroria me njërë ka vendosur të areston të ish-zëvendës Ministren e Brendshme, ndaj të cilës u vendos masa e aresit në shtëpi, e njëta masë u vendos dhe ndaj dy të pandehurave të tjera. Gjithsesi, gjatë gjithësaj periudhe, ish-zëvendës Ministrja e Brendshme ka mohuar akuzat, por Prokuroria e Posaçme ka vendosur ditën e sotme ta marrë të pandehur pra dhe ta dërgoj çështjen për gjykim, pra ish-zëvendës Ministrja e Brendshme Rovena Voda, tashmë do të gjykohet nga Prokuroria e Posaçme dhe nga Gjykata e Posaçme për këtë akuzë. Gjithsesi, do të jetë seanca paraprake, ajo do të jetë gjyqtari i seancës paraprake i cili do të vendosë nëse do ta kalojë çështjen për gjykim apo do t'ia rikthejë sërish prokurorisë për hetime të mëtejshme. Pra është një hetim që ka zgjatur rreth 6 muaj dhe asnjëherë për asnjë moment ish-zëvendës Ministrja e Brendshme nuk e ka pranuar akuzën, pra dhe nuk ka pranuar që ka marrë rrëshfet kundrejt asaj që është pohuar nga ana e prokurorisë së posaçme dhe të njëjtën qëndrim ka mbajtur dhe dy të pandehurat e tjera, megjithëse prokuroria e ka bazuar të gjithë akuzën ndaj tyre në bazë të përgjimeve. Pra, kjo është faktuar në anë të përgjimeve këti. Po, të vetmat prova që ka pas prokuroria kanë qënë përgjimet telefonike, por dhe ambientale, pra ka pasur edhe foto gjatë të kohës ku ish-zëvendës Ministrja e Brendshme është takuar me personat të tjerë, pra me dy të pandehurat e tjera, por gjithsesi kjo është mohuar nga ana e tyre, gjithsesi do të jetë, siç e thash, pavarësisht hetimeve që janë mbyllur nga Prokuroria e Posaçme, do të jetë gjykata ajo që do të vendos nëse do ta kalojë çështjen për gjykim apo do të rikthejë prokurorisë për hetime të mëtejshme.